Perandori krimin e Vlorës. Denoncimi Rëndi Berishës për të fortin tesi që uratis nga Burgu me Çarçaf dhe Shkopafshese. Ditën e sotme jam vënë në prangat e policisë dy të rrezikshmit të Selenicës. Në videon e publikuar nga aksioni policisë shihet se Testiliano, i njohur si Tesi, është arrestuar në katin e parë të banesës ku shihet e mbushur me tavolina bilardoje dhe pajisje palestre. Mbi tavolinat e bilardove shihen dhe armët e sekuestruara dhe tufat me euro. Bashës i vjen prangat dhe në pamja i duket se nuk bën rezistencë, i shoqëruar nga tre efektiv të armatosur. Tesi ecën drejt automjetit të policisë dhe në një moment shikon ngultas drejt kamerës. Testilian Basho u arrestua së bashku me vllajin e tij Santilin. Tesi është arratisur nga Burgu në Itali në 2016 bashkë me dy persona të tjerë, Mikel Hasanbellin dhe Ilir Peren, teksa vuante dënimin me burgim të përjetshëm për vrasjet e dy vajzave të cilat ushtronin prostitucion. Mirpo, i cilësuar si person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, Tesi Basho, që u arrestua sot nga policia e Vlorës, nuk është emër i panjohur për kronikën e Zez. Në maj të këtij viti, emri i tij u denoncua dhe nga ish-kryeministri Sali Berisha, ndërsa ky fundit shkruante se Basho, që jetonte në Selenicë të Vlorës, ishte në mbrojtjen e policisë edhe pse ishte i shpallur në kërkim. Në 21 maj në adresë të Berishës, qytetari digital denonconte faktin se Basho, edhe pse në kërkim nga shteti italian, bëri dasmë në mbrojtjen e policisë. Tesi Basho, i shumë kërkuari që bëri dasmë në mbrojtjen e policisë, është i dënuar për jetë për vrasjen e dy italianëve. Ja dhe mesazhi qytetari digital. Doktor, lidhur me mesazhin tuaj të dieshëm, desha të shtoj se Tesi Basho, që u martua dhe bëri dasmë në mbrojtjen e policisë, është arratisur nga Burgu në Itali, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e dy italianëve. Shëtit i lirë nëpër Vlorë. Në Selenicë, bashkë me Robi Lana, i ka ngritur perandorinë e krimit të gjithë Vlorës. Policia në Selenicë është e terrorizuar nga banda, që ka kontroll në të gjithë zonën. Askush s'flet. Grabitjet pasojnë njëra tjetrën. Drejtoria e policisë së Vlorës ka dieni për këtë situatë, por askush nuk vepron. Tmerron ditën dhe natën gjithë Selenicën, thuhet në mesazhin e publikuar nga Berisha.